Pacient janë damën dy grupe. Janë pacient cilët kanë nevojë për përkrahje psikologjike edhe jo për, edhe për atyre që nuk kanë përkrahje psikologjike. Nuk kanë nevojë. Është interesant kjo. Unë fillimisht mendoj, është mendimi jemi personal që secili ka nevojë për një përkrahje psikologjike sepse ballafaqimi i parë me informacionin nuk është as pak i lehtë. Por disa e kalojnë më lehtë, disa e kalojnë më vështirë. Çka është interesant, disa që kam dëgju, disave ju mjaftan shpërndarja informacionit me familjar, disave ju me profesionist shëndetësor, onkolog, mandej disave thojnë, jo s'kam nevoj, na kur i thomë, a ke nevoj për, kena dhe psikologun, klinik tu, a ke nevoj pak mu konsultu me te, thutë ja, mu mjaftan zoti, edhe ati im pështetem edhe e gjej forcen të ajë, çka është caktim është për mu, dorë do të varet prej individit në individ se si akceptan çështjen e smundjes me kancer. Por prap tham, disa mbesin në fazën e mohimit smundjes, disa në fazën e pohimit smundjes, disa në fazën aktive që dojnë me qenë të angazhumun edhe kontributans për kunder smundjes cilën e kajnë.